Actor e, gândești doar senierie. Așa. Unde e? E me tatar e tjil dhe me lori lori. Tu e lori dona dhe ferizoj, ai nimi. E lori lori, ish bin Romeo. Na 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 na. E jolli, ja, jolli. Te din të du, mas shumë ti. Kure kom po vesën, shtrimen, plaka, di edhe shkure ergen, taj s'moj. Pa shra zotin ata dhe kohë. Jo, kure ergen, ata mi veç. E zuni kërita rozën e zuni. Që shu që e kësa shpejt. Ku. Unë thash vetë kur të thoja. Interesante ka bëu diçka. Ha? Interesante. E ka bëu si ai keni pa kur një step up. Po jo, është ja jam. Çka të ajo vajza në shi? Po, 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 po. Çfarë ti tash e ke bërë si ajo? Ej, po ka vite, sa më ka pëlqyer ai çuni ai biondi, ai çeni interi. Kam qenë 17 vjeç o gjon. Tani, edhe tani, la më jo. Sa gast, ai shaq në stesh atë. Edhe a ke po kur shumë e bukur nga shënda. Duket më bukur, po tani ka qenë i pari. Dëshir me dal edhe. Se kjo është step up to the street. Pari më pëlqen më. I pari ka qenë step up ajo me atë gocën balerinë. Ka qenë step up to the step up. Po, po, pastaj kanë qenë gjithë ata kurë. Po, ai ka bërë magic mic si. Ah, bravo ai. Ai është super. Ai është super në. Çdo që të ketëm benzin. Ke u zdi që nuk rrshet ke çan tresh. Edhe thesha përzohesh. Po veç e kom një menagjeri me ka dal, oj gjofa se për më vitesh, pasha rëp, që në nërgja. Ko ku tha, ta një një ke ka, sa shpas, ma dhe shmë për ta një. Shtuj. Hajde, ledi. Kur si e për të këmë kesë, se e di që me... Pa, do mu je, pa, s'pa mu në të mu je. Pa, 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 s'pa, pa, a, në mluktin pelset, kur s'u në të në fratë që du. Kë veshë, që, tjetë, morë mluktin bygje. Qysh bja bërë në rëdona? Ati, ati, ato drosat, birat, shtiklat, qysh muj ke me bo, pa asha zotin në tëtë. Ajo tjetra u gjujt, bam, kja e kopi, pa shkom ditë kërgjë. Shkom ditë kërgjë, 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 si kam jenë me prekolicët dhe gërgjë. Ajo, lem, lem, mula! Asa ne jasë, knej me atë qika, tani thë të gjut, halo me fuqin, po gjemi kërgjë atje. A bëmë veç tjetër të barë, se për në tolla dikush më ka vudit qëka të kuqë të tipër, ishim bë kuqë. Dëgjëm zemra, a duhet këmë... Barë duhesh, gjendu, mësëm në garë, këmë ashtë. Jo, jo, pa.